Identifikohet autori i krimit të ndodhur mbrëm në Laprak, ku mbeti i vrarë një vajzë 17 vjeçare dhe i dashuri i saj. Ai është një 19 vjeçar që ishte konfliktuar 10 ditë më parë me të riun që plagosi pasi i kishte ngacmuar të dashurën. Prokuroria kërkon dënimin me burgim të përjetshëm të Fadil Kasemit, i cili gushtin e vitit kaluar vrau me armë ish bashkëshorten gjyqtaren Fildes Hafizi. Akuza thotë që ai ta vuaj dënimin në një burg të sigurisë së lartë. Kryeministri Rama u kërkon mjekëve dhe infermierëve të mos e braktisin vendin, por të pranojnë të punojnë larg qendrave të tyre të banimit, pasi në këtë mënyrë do të kenë paga të njëjta si ato që kërkojnë në Gjermani. Në pritje që vendimet e qeverisë të marrin fuqi ligjore, studentët thonë se do të vjojnë protestën. Ata ekspozuan sot para kryeministrisë 99 meme dhe parullat më pikante që shpalosën gjatë 2 javëve të protestës. Studentët britanike po i nështrojnë prostitucionit për të përballuar koston e lartë të studimeve. E përditshmja dhe Independent të shkruan se autoritetet po mbyllin sytë ndaj këtij fenomeni të shtrirë në shumë universitete. Të fjeturit më shumë se 8 orë rrit rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe mund të çojë në vdekje. Një studim shkencor i botuar këtë javë zbulon gjithashtu se gratë që zgjohen herët janë më pak të rrezikuara nga kanceri i gjirit. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30. Autori i krimit të ndodhur mbrëm në Laprak, ku mbeti i vrarë 17 vjeçaria Griselda Gjikola dhe u plagosi Erion Bendo, është një 19 vjeçar. Hetimet kanë zbuluar se ai ishte konfliktuar 10 ditë më parë me Bendon për shkak se kishte ngacmuar vajzën që mbeti viktimë e plumbave të tij. Kjo është makina ku u qëllua për vdekje Griselda Gjikola, 17 vjeçaria që shihni në këtë foto, dhe ku mbeti i plagosur i dashuri i saj 23 vjeçari Erion Bengo. Atentati ndaj tyre ndodhi pas ditën e së mërkurës në Laprak, në kohën kur çifti i të rinjve kanë lënë ambientet e një lokali. Menjëherë pasi 2 të rinjt janë çuar nga lokali i cili ndodhe pas shtëpisë time, janë pritur nga atentatori dhe janë qelluar me 4 plumba pistolete, ku përpasoj humbi jetën 17 vjeçaria. Policia thotë se vrasësi është një 19 vjeçar i shpallur tashmë në kërkim. Hetimet kanë zbuluar se 10 ditë më parë ai ishte konfliktuar me Erion Bengon për shkak se kishte ngacmuar 17 vjeçaren dhe Bengo e kishte qelluar me shuplak. Mbrëmjen e të mërkurës, autori i shoqëruar nga një person tjetër i ka mbajtur nën vëzhgim 2 të rinjt. Bashkëpunëtori i tij mësohet se nuk ka qelluar me armë, por ka dyshime se e ka ndihmuar vrasësin për t'u larguar. Sipas policisë, objektivi i atentatit ka qenë 23 vjeçari Bengo, që mbeti i plagosur bashkë me të dashurën e tij. Edhe pse i qelluar me plumba në qafë dhe në shpatull, Bengo ka mundur ta transportojë vetë të dashurën e tij në spital, ku ajo humbi jetën. Vetë Bengo është jashtë rrezikut për jetën. Ekspertët kriminalistë kanë shkuar edhe paraditën e së enjtes në vendin e ngjarjes për të rindërtuar edhe një herë skenën e krimit dhe për të mbledhur prova të tjera e që mund t'i shërbejnë hetimit. Prokuroria e krimeve të rënda ka kërkuar dënimin me burgim të përjetshëm për Fadil Kasemin, i cili gushtin e vitit kaluar vrau me armë ish bashkëshorten e tij gjyqtaren Fildes Hafizi. Ndërkohë hetuesit ka kërkuar që ai të vuajë dënimin në një burg të sigurisë së lartë. Fadil Kasemi, i cili vrau me armë ish bashkëshorten gjyqtaren Fildes Hafizi, duhet të dënohet me burgim të përjetshëm. Ky është dënimi që kërkoi Prokuroria e krimeve të rënda për 53 vjeçarin. Këtë masa i duhet ta vuajë në një burg të sigurisë së lartë, thuhet në pretencën e organit të akuzës. Ndaj Kasemit janë ngritur 3 akuza: vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare, rrëmbim me mbajtje peng personi dhe armëmbajtje pa leje. Në 31 gusht të vitit 2017 ai qelloi me 3 plumba gjyqtaren Hafizi, sapo ajo ishte futur në makinën e saj të parkuar në rrugën Xhanfize Keko në zonën e Xhamllikut. Pas krimit ai u largua me një furgon duke kërcënuar drejtuesin e tij se do ta vriste nëse nuk i bindej. Gjatë seancave të mëparshme gjyqësore, Kasemi kërkoi që të aplikohej gjykimi i shkurtuar, në mënyrë që të përfitonte një masë më të ulët dënimi. Por kjo kërkesë u rrëzua pasi me ndryshimet në kodin e ri penal, krimi në familje përjashtohet nga gjykimi i shkurtuar. 53 vjeçari ka shpjeguar se me ish bashkëshorten ka pasur marrëdhënie shumë të mira, deri në momentin kur ajo fitoi studimet për në shkollën e magjistraturës në vitin 2015, kur edhe u divorcua. Në vitin 2016 ai e sulmoi gjyqtaren në plazhin e Golemit. Policia e gjeti atij një pistolet të tipit TT dhe për këtë u dënua me 3 vjet burg, por përfitoi ulje të dënimit.
Gjyqtarja aso kohë deklaroi në polici se Kasemi kishte tentuar ta vriste në sy të djalit, i cili lutej duke i thënë, mos e vrit mamin. Flota e urgjencës kombëtare është rinovuar me 32 auto-ambulanca të reja. Këtë investim kryeministri Edi Rama e quajti një vlerë të shtuar në shërbimin shëndetësor, ndërkohë ai është ndalur edhe tek fenomeni i largimit të mjekëve jashtë vendit, duke thënë se kanë qenë mediat ato që kanë abuzuar me shifrat. Edi Rama fajson mediat se kanë abuzuar me të dhënat për mjekët dhe infermierët e larguar drejt Gjermanisë. Pavarësisht se lajmet që flasin për këtë fenomen u referohen shifrave të shoqatave të bluzave të bardha, Rama deklaron se nuk ka mungesë të mjekëve dhe infermierëve, dhe se një listë gjatë emrash presin të punësojnë në sistem përmes portalit. Gjatë vitit të braktisjes Shqipërisë nga të gjithë mjekët dhe infermierët, sipas media llafi që bie, se në fakt ju e dini se çfarë janë. Këtë vit janë punësuar 153 mjek dhe 820 infermierë. Të tjerë janë në radhë për të punësuar. Sipas kryeministrit Gjermanin, mjekët që zgjedhin të punojnë larg qendrës së tyre të banimit mund ta kenë dhe në Shqipëri, pasi paga që ju ofrohet është shumë e lartë, thot ai. Marrin deri në $2.500 në muaj. Dhe po të llogarisësh që taksat që paguajnë këtu janë 5 fish më të ulta se sa taksat që paguanin për një rrogë në Gjermani, ta bëjmë vetë llogarinë se si ju del më mirë. Një tjetër stimul për të mbajtur bluzat e bardha brenda vendit është dhe bursa për studentët e ekselencës në mjekësi. 100.000 lekë në muaj bursë dhe do të paguajmë të gjithë tarifën ne si qeveri të çdo studenti në mjekësi që ka notën nga 9 deri në 10. Në takimin e organizuar për blerjen e 32 auto-ambulancave të reja që do të shpërndahen për gjithë rrjetin e urgjencave në vend, kryeministri foli dhe për bonusin e bebeve, që do të nisë të zbatohet nga 1 janari 2019, e këtu ka një urim për çiftet e reja. Të shtynë fort përpara. Një pjesë e studentëve thonë se janë të vendosur për të vijuar me protestat deri në momentin kur vendimet e qeverisë të marrin fuqi ligjore. Ata kanë ekspozuar sot para kryeministrisë të gjitha parullat dhe memet më pikante që shpalosën gjatë protestës. Jo vetëm në rrjetet sociale, por në 19 memet më të famshme të protestës së studentëve, ku ekspozuan këtë të njëjtë poshtë zyrës së kryeministrit. Ekspozita memeve është ajo që na ka simbolizuar neve deri më sot. Është protestë me art. Autor dhe dora e kësaj ekspozite është nga gjithë studentët. Kjo formë e re proteste, sipas tyre përcjell një mesazh, rezistencën. Kryeministri Edi Rama bëri të ditur të mërkurën vendimet e qeverisë për kërkesat e studentëve të përmbledhura në paktin për universitetin. Po studentët shohin si zgjidhje shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë. Nëse këto vendime do të jenë zyrtare, atëherë ne do të ballafaqohemi me to, por këto vendime nuk janë zyrtare. Kur të ikim për të paguar shkollë nuk do të çem videon, ka thënë kryeministri te sekretarja. Kështu duam diçka konkrete. Duam shfuqizimin e ligjit të arsimit lart. Dhe ne do të gjejmë zgjidhje dhe do dalim nga protesta. Nuk ka të realizojmë këtë, të heqim këtë. Ne i duam gjitha kërkesat ashtu siç është formuluar. Ndërsa pedagogja Iliriana Kuçana i cilëson vendimet e ndërmarra nga qeveria si përçarëse dhe diskriminuese. Të diskriminojmë ata me 5 dhe me 6 dhe të shpërblejmë këta me 9 dhe me 10 dhe të paguajnë këta me 7 dhe me 8. Për mua ishte përçarëse dhe diskriminuese. Studentët thonë se do të vijojnë të qëndrojnë përpara kryeministrisë dhe përgjatë festave për të riorganizuar në janar. Vendimet e marra nga qeveria për studentët janë komentuar sot edhe nga presidenti i Republikës zoti Ilir Meta, duke thënë se është shpenzuar kohë dhe energji e padobishme, kreu i shtetit e tha se problemet zgjidhen vetëm nëpërmjet një dialogu të sinqertë dhe jo provokues. Presidenti Ilir Meta nuk shprehet qartë nëse ishe masat që mori qeveria një ditë më parë si zgjidhje të kërkesave të studentëve që protestuan për afro 3 javë. Meta ju përgjigj interesit gazetarëve gjatë një aktiviteti në Korçë dhe tha se një zgjidhje e besueshme vjen vetëm përmes një dialogu të sinqertë. Është përdoruar mjaft kohë për t'i dhënë një zgjidhje të besueshme. Problemeve të arsimit lartë do të mbështesja çdo reflektim sinqert. Problemi zgjidhet vetëm në këtë mënyrë, pra përmes i dialogu të sinqert, jo provokues,
jo ndarës, jo intimidus. Më i drejt për drejt, presidenti ishte kur u pyet për protestën e lajmëruar të emigrantëve, për të cilën policia nuk ka dhënë leje që të zhvillohet në datën 28 dhjetor përpara kryeministrisë. Shqiptarët kanë protestuar edhe në diktaturë, pavarësisht nga kostot e tmerrshme që kanë paguar. Nuk besoj që një gjë e tillë të ketë ndodhur, por jashtë se një gjë e tillë mund të ketë ndodhur, janë të ftuar gjithë emigrantët të protestojnë në oborrin brenda presidencës. Vetë organizatorët e kësaj proteste kanë lajmëruar se pavarësisht refuzimit nga policia, protesta do të zhvillohet në mënyrë paqësore. Ndërsa kreu i grupit parlamentar socialista Auland Balla ka ftuar opozitën që të votojnë bashkërisht kodin zgjedhor, ku adresohet edhe çështja e votës së emigrantëve, por edhe votimi elektronik. Socialistët e cilësojnë si legjitime protestën e paralajmëruar të emigrantëve. Për ta Auland Ballën, kërkesa parësore e tyre është garantimi i votës në zgjedhje, ndaj ai e gjen me vend t'i kërkojë opozitës të votojnë së bashku sa më parë kodin zgjedhor, ku adresohet kjo çështje, por dhe kërkesa e demokratëve për votimin dhe numërimin elektronik. Këta që u merakosen aq shumë për protestën e diasporës, duhet që bëhen bashkë me ne për të plotësuar kërkesën themelore të shqiptarëve që të jashtë territorit. Ne jemi gati që nesër. Lulzim Basha dhe Jorita Tabaku janë paditur në prokurori nga kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, në lidhje me akuzat për devijimin e lumit të Lanës, por pavarësisht kësaj, Partia Demokratike ka vijuar sërish me akuzat. Pas akuzave të bëra për devijimin e rrjedhës së lumit Lan dhe projektit të Unazës së Re, kryebashkiaku Erion Veliaj ka paditur për shpifje në gjykat kreun e opozitës dhe deputeten demokrate Jorita Tabaku. Basha e Tabaku janë paditur gjithashtu nga Veliaj edhe për shkelje me lejet e ndërtimit që i kanë dhënë vetes, gjatë kohës kur ushtronin funksionin e kryetarit dhe nënkryetares në Bashkinë e Tiranës. Në padinë e depozituar në gjykat, kryebashkiaku Veliaj kërkon detyrimin që Basha e Tabaku të shpërblejnë dëmin shkaktuar ndaj tij me deklaratat publike të ditëve të fundit, në shumën e 100.000 lekëve, si dhe shpenzimet gjyqësore dhe ato avokatore. Por demokratët vijojnë sërish me denoncimin kundër Veliajt, duke publikuar hartën e planit urbanistik të Tiranës, që sipas tyre tregon se si është devijuar gjurma në favor të projektit 60 milion euro të Edmond Begos. Kryeministri Edi Rama është vënë sërish në qendër të akuzave të opozitës për favorizim të kompanisë Safet Gjitsit për 1.5 milion euro për punime në Universitetin e Durrësit. Vetë Gjitsi i ka quajtur këto akuza shpifje dhe ka paralajmëruar padi në gjykatë. Partia Demokratike ka akuzuar kryeministrin Rama se i ka dhënë 1.5 milion dollar kompanisë së ish prefektit socialist të Kukësit Safet Gjitsi për të kryer punime në Universitetin e Durrësit, ndonse shpenzimet duhet të mbuloheshin nga vetë universiteti. Nëpërmjet kompanisë Kevin Construction, Safet Gjitsi ka lidhur kontratë prej 5 milion dollarësh me këtë universitet, i cili, sipas dokumentave të tenderit, duhet të financojë plotësisht nga të ardhurat e vetë universitetit. Në vend që të shlyej rreth 240 milion dollar detyrime të prapambetura, të konstatuara nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, qeveria e Edi Ramës mbush xhepin e Safet Gjitsit me 1.5 milion dollar për një projekt për cilin ajo nuk ka asnjë detyrim. Por këto akuza ish prefekti Gjitsi ka cilësuar gënjeshtër të radhës të opozitës. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ai ka paralajmëruar se do t'i drejtohet gjykatës për shpifjet që sipas tij vijnë nga selia blu. Gjitsi mohon të jetë pjesë e botës së biznesit aq më tepër të ketë përfituar tendera. Sipas ish prefektit socialist, tenderi për godinën e Universitetit të Durrësit është realizuar në fillim të vitit 2013, kur në qeveri ishte Partia Demokratike. Madje vijon sqarimin e tij Gjitsi. Kompania që administronte në atë kohë nuk ka marrë ende as paratë e punës së bërë. Gjermania kërkon që Shqipëria të zgjidhë sa më shpejt problemet që ka me çështjet e pronësisë së tokës. Kjo ka penalizuar më së shumti fermerët, të cilët nuk kanë përfituar nga fondet që Bashkimi Evropian i jep për bujqësinë. Pavarësisht financimeve që jepen për sektorin e bujqësisë në Shqipëri, tuajt kërkojnë reforma. Këtë herë ishte zvendosur ambasadori gjerman që gjatë një takimi me ministrin e bujqësisë Niko Peleshi,
kërkoi zgjidhjen sa më parë të çështjeve të pronësisë, çështje e cila prej 2 dekadash ende nuk ka marrë një zgjidhje. Problemi është çështja e pronësisë së tokës, çështje me të cilën Shqipëria merret prej shumë vitesh. Ne e konsiderojmë të domosdoshme reformën në këtë fushë dhe zgjidhjen e saj sipas të drejtës europiane. Ky është një kriter kyç për Shqipërinë edhe në rrugën e antarësimit të saj në Bashkimin Evropian. Por ministri Niko Peleshi tha se të gjithë problemet me regjistrimin e tokës bujqësore do të marrin fund me ligjin e ri që parlamenti miratoi para disa ditësh. Fal këtyre ligjeve, ne ndërtojmë një agjenci që agregon brenda vetes jo thjesht në mënyrë mekanike, por dhe procedurale edhe hartografike të gjitha agjencitë që kanë lidhje me typet e pronësisë, duke unifikuar procedurat, procesi i regjistrimit do të marrë një shpejtësi të re. Ambasada gjermane financoi përmes një marrëveshje të firmosur me Ministrinë e Bujqësisë 10 milion euro përmes një projekti të giz, i cili do të ndihmojë në gjenerimin e të ardhurave nga turizmi për 100 fshatra që ka përzgjedhur qeveria si prioritare në këtë fushë. Por një nga problemet kryesore që kanë fondet që japin të huajt në Shqipëri, përfshirë dhe ato IPART, është pronësia e tokës bujqësore. Pasi që të përfitosh nga granti, duhet që toka të jetë regjistruar në hipotek. Lindjet në moshë të hershme janë një fenomen i cili po një rritje në vendin tonë. Studimi demografik i popullsisë ka evidentuar gjithashtu se çiftet e reja janë të predispozuar të mos kenë shumë fëmijë. Shqipëria vazhdon të pësojë rënje të lindshmërisë nga viti në vit, por ajo që ka pësuar një rritje të lehtë dhe shihet si një problem nga specialistët është numri i lindjeve tek vajzat adoleshente. Sipas studimit demografik, 4% e adoleshenteve janë bërë nëna ose janë në pritje të fëmijës së parë, ndërkohë që në periudhën 2008-2009 lindja në moshë minore ishte në nivelin 3%. Por sa i takon lindjeve totale, ajo që vjet re është rritja e fertilitetit. Edhe sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, numri i lindjeve për 3 mujorin e 3 të 2018-s ka pësuar rënje me 19.7%, krahasuar me të njëjtën periudhë të 2017-s. Numri më i ulët i lindjeve regjistrohet në qarkun e Gjirokastrës me 111 lindje, ndërsa më i larti në qarkun e Tiranës me 2287 lindje. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Grupit negociator të Kosovës për dialogun me Serbinë do t'i mungoj presidenti Hamzaj, ndërkohë mediat në Serbi shkruan se në bisedimet do të përfshihen edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat do të përfaqësohen nga ndërmjetësuesi i tyre Matthew Palmer. Ekipi negociator është pajtu me propozimin tim që me 8 janar ata të jenë Brukselun në Brezovicës kemë. Me këtë mënyrë, Hamzaj zgjodhi të përcjellë mesazhin se dialogu me Serbinë nuk varet më vetëm prej tij, por nga ekipi i ri negociator. Një ekip që i tregon Beogradit dhe ndërmjetësuesve ndërkombëtar se Kosova është unike në qëndrimet e saj në dialog. Tani është ekipi negociator i votuar nga Parlamenti i Kosovës. Ky ekip negociator e ka pasur e ka dhe do ta ketë vazhdimisht përkrahjen time të plot. Tha që ishte i pranishëm gjatë mbledhjes me ambasadorët e vendeve të Kuintit, të cilëve ekipi i ri u prezantoi platformën e re të dialogut me pikat kryesore, njohjen e Kosovës nga Serbia dhe antarësimin e vendit në OKB. Ambasadorët shprehin përkrahje të plot, shprehin nga dëshpërinë e tyre për të ndihmuar Kosovën në këtë hap të rëndësishëm final që do të sillte një marrëveshje obliguese për dy shtetet. Teksa Shtetet e Bashkuara kanë marrë një rol aktiv në nxitjen e arritjes së një marrëveshjeje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, e përditshmja serbe Danas shkruan se zëvendës sekretari i shtetit Matthew Palmer do të ketë rol kryesor në vazhdimin e dialogut mes dy vendeve. Në Maqedoni, ndërkohë, marrëveshja e Prespës shihet si një pikthese për të ardhmen e vendit. Analistët shqiptar komentojnë për Klan Maqedonin edhe aratisën nga vendi të Nikole Gruevskit. Analistët një zëri thonë se marrëveshja e Prespës ka qenë moment historik për Maqedoninë.
Nëse shqiptarët nuk janë përfshirë në mënyrë konkrete, ata e kanë mbështetur paktin me Greqinë. U dëshmua se me gjithatë rreth interesave strategjike mund të arrihet një pajtueshmëri. 20 ditët e ardhshme janë vendimtare rreth rrugëtimit të Maqedonisë, thot profesor Milaim Fetai. Këto 20 ditë do të bëjnë çmos ata të cilët nuk e dëshirojnë Maqedoninë të jetë pjesë e integrimeve euroatlantike që këtë ta ndalin. Aratisja e Gruevskit, sipas Ahmet Selmanit, i ngjan një teatri të paralajmëruar për ta tërhequr vëmendjen nga problemet reale. Të flitet 24 orë se pritet që Gruevski të hyjë në burg dhe nga ana tjetër të mos e di policia se si nga lëviz ku shkon, kjo pak a shumë ishte paralajmëruar. Analistët e ftuar në Klan debat vitin 2018 e karakterizojnë si viti fitoreve në skenën e politikës së jashtme, veçanërisht në diplomaci, por edhe dështime në planin e brendshëm, sidomos në sferën ekonomike. Për të përballuar koston e lartë të studimeve, të rejat britanike i nështrojnë prostitucionit. E përditshmja dhe Independent të shkruan se autoritetet po mbyllin syt përballë këtij fenomeni të shtrirë në shumë universitete. Prostitucion për të paguar studimet e larta. Është ky fenomeni që ka prekur të rinjt kryesisht në vendet perëndimore dhe që veçanërisht në Britaninë e Madhe po njeh rritje çdo vit. E përditshmja Independent vren se ka rritjet numrit të studentëve që ushtrojnë seks me pagesë në mënyrë që të bëjnë më të përballueshme koston e pagesës për shkollën e lartë. Ndërsa sipas organizatave për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, universitetet po mbyllin syt përpara këtij fenomeni. Laura Watson nga English Collective of Prostitutes, një grup që mbështet dekriminalizimin e prostitucionit, thotë se numri i vajzave të reja që komunikon çdo ditë me organizatën është rritur ndjeshëm. Sipas saj, shumica e vajzave kthehen në prostitucion për të mbuluar nevojat e thjeshta ditore, siç janë emailët dhe faturat. Është e vështirë të gjenden statistika të sakta, shkruajnë mediat britanike, pasi studentët nuk duan të kenë pasoja nga veprimtaria e tyre e jashtëligjshme, por më shumë se 1 në 10 studente kanë zgjedhur një metodë të tillë. Gjetja e klientëve është bërë më e lehtë edhe fal rrjeteve sociale dhe aplikacioneve në smartphone. Çmimi përcaktohet në bazë të marrëveshjeve me klientët, ndërsa për shfaqjet me pagesë përmes webkamerave në internet, studentët përfitojnë deri 80 euro në javë. Rusia ka testuar me sukses atë që tashmë konsiderohet si raketa që do të garantojë sigurinë e vendit nga NATO. Raketa Avangard te kalon me 20 herë shpejtësinë e zërit dhe gjithashtu është e pakapshme nga sistemet e mbrojtjes raketore. Është ky momenti i startimit të suksesshëm të testit të raketës që synon të garantojë sigurinë e Rusisë për dekadat e ardhshme. Është aq e shpejtë që në nisje sa edhe objektivi i kamerës e ka të vështirë ta fokusojë. Bëhet fjalë për raketën Avangard, që te kalon me 20 herë shpejtësinë e zërit dhe ka një rrezë 6000 kilometrshe, në gjendje për të goditur çdo bazë të NATO-s në Europë dhe Shtetet e Bashkuara që po bën kërcënim, siç tha presidenti rus Vladimir Putin, që ndoqi provën. Sistemi i ri Avangard është i pakapshëm nga të gjithë mbrojtjet raketore ekzistuese. Është një fitore e suksesi i madh dhe do të jetë e përdorshme nga ushtria prej vitit të ardhshëm. Ajo që e bën edhe më të rrezikshme është se raketa mund të pajiset me koka me mbushje bërthamore. Raketa është pjesë e projektit për rigjenerimin e armatimit të ushtrisë ruse, që Putin e ka shndërruar në prioritet pas përplasjeve me perëndimin, veçanërisht për krizën e Ukrainës dhe Sirisë. Fëmijët e rrugës do të kenë përkujdesin e qendrave sociale të Bashkisë së Tiranës. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj, teksa ka shpërndar dhurata për fëmijët e Shkozës, tha se një tjetër sfidë është arsimimi i tyre. Bashkia e Tiranës me anë të punonjësve dhe qendrave sociale do të jetë në shërbim të personave në nevojë përgjatë gjithë ditëve të festave. Nga Shkoza, ku sërish shpërndau dhurata për fëmijët, kryebashkiaku theksoi se në 2019 numri i qendrave do të shtohet. Siç kemi nisur këtë vit dhe kemi ndërtuar disa qendra model të shërbimit nga komuniteti, duke hequr fëmijët nga rruga dhe duke i sjellë në qendra ku dhe mësojnë, edhe argëtohen, edhe krijojnë karakter, duam të vazhdojmë gjatë gjithë 2019-s. Ndërsa të vegjëlve, ai u kërkoi të përkushtohen shkollës. Ëndra ime më e madhe është që të kem si dhuratë nga juve, që në vitin 2019 të dilni të gjithë të shkëlqyer me mësime. Nëse secili prej jush mëson fort, respekton shokut, familjen e vet, atëherë e gjithë Tirana është më mirë. Qendrat sociale të bashkisë do të vijojnë të ofrojnë shërbim dhe ushqim për ata që kanë nevojë. Të
Të flesh më shumë se 8 orë, që është edhe kufiri i rekomanduar nga mjekët, mund të rrisë rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Në këtë përfundim ka arritur një studim i botuar këtë javë në Journal European Heart. Sasia e rekomanduar e gjumit për të rriturit është 6 deri në 8 orë në natë. Të fjeturit më shumë se kaq është e lidhur me një rrezik në rritje të vdekjes dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Kështu thot një studim i botuar të mërkurën në Journal European Heart. Duke analizuar të dhënat nga 21 vende në 7 rajone të ndryshme, për mbi 7 vjet me radhë ekipi hulumtues zbuloi se njerëzit që flinin më shumë se kufiri sipërm i rekomanduar prej 8 orësh, rriti rrezikun e problemeve kardiovaskulare si infarkti apo edhe vdekje, deri në masën 41%. Studimi tregoi se tek ata që fjetën më pak se 6 orë, rreziqet u rriten me 9%, krahasuar me njerëzit që flinin nga 6 deri në 8 orë. Në vitin 2014, 35.2% e të rriturve amerikanë raportuan se nuk po flinin sa duhet apo më pak se 7 orë në natë. Profesorët të mjekësisë thonë se mungesa e gjumit është patjetër e lidhur me një rrezik në rritje të vdekjes. Studimi tregon gjithashtu se gratë që zakonisht zgjohen herët në mëngjes kanë rrezik më të ulët të kancerit të gjirit. Këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët.